Vazhdon ende saga e tregënçit të përputhen me Vlan Lediana dhe Antonella. Pasi Antonella priti me Vlanin në stadion e Top Arena, u shtuan dyshimet se mes tyre mund të kishte diçka më tepër. Subscribe channelin Shqipëri që të informoheni me lajme nga showbiz. Sigurisht që kjo mjaftoi që ndjekësit të bëheshin kurioz e të kërkonin shpjegime. Antonella ka bërë një pyetësore në Instagram dhe sigurisht është pyetur për raportin me Vlanin. A je lidhur me Vlan Shabën o gocës së Navdiqe? Ka qenë pyetja e së cilës Antonella i është përgjigjur. Një nga 1 milion pyetjet. Jo, rrini të qenë. Pra, nuk ka gjë mes tyre.